Pavarësisht acarimeve brenda trupit për pajtim dhe integrim, Kryeministri Zoran Zaev nuk i ka humbur shpresat për rritjen e numrit të deputetëve për ndryshimet kushtetuese. Zaev beson se takimi i tij me Nikola Todorov dhe Mitko Janshev, të dy të përjashtuar nga vëmëro të PMN-ja, do të ndikojnë në tejkalimin e numrit 80 për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Besoj se në këtë fazë, cila përfundon me fillimin e seancës plenare më 10 orë, por edhe fazën përfundimtare kur amandamentet do të diskutohen në publik dhe do të jetë versioni përfundimtar dhe amendimin ndaj tyre, besoj se do të rritet numri prej 80 deputetëve, sepse numri i cili u sigurua atëherë ishte vetëm për votim për qasje në ndryshime. Askush nuk mund të thotë se numri do të mbijetoj, por unë besoj sinqerisht se numri do të rritet, tha Zoran Zaev, kryeministër. Zaev shpreh dëshirë që të merë pjesë në mbledhjen e trupit për pajtim dhe integrim. I pari i ekzekutivit pohon se nuk është i njoftuar për draft ligjin për pajtim dhe integrim, i cili është përgatitur nga antarët e trupit ndërpartiak parlamentar. Me kënaqësi do të merja pjesë në mbledhjet e trupit koordinues që të njoftohem me të gjitha detajet. Përfaqësuesit e LSDM-s në atë trup nuk kanë dhënë asnjë tekst, por e di që punohet dhe nëse ka diçka konkrete, ata do të komentojnë. Unë jam iniciuesi i procesit për pajtim dhe besoj sinqerisht në të. Kjo gjakosje dhe urejtje e krijuar në shoqëri duhet të përfundoj dhe bashkërisht të koncentrohemi në qëllimet strategjike si antarësimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian, theksoi Zoran Zaev, kryeministër. Mbledhja e trupit për pajtim dhe integrim është të caktuar për të mërkurën, ku jo zyrtarisht do të diskutohet për draft ligjin për pajtim dhe integrim, i cili përveç faljes së personave që nuk kanë kryer vepra penale në ngjarjet e përgjakshme në kuvend, parashikon edhe mbështetjen e ndryshimeve kushtetuese dhe ligjeve reformuese. Dy mbledhjet e caktuara më parë u shtyn për shkak të rrezikimit të procesit, siç e cilësuan deputetët e përjashtuar nga VMRO-ja. Sipas tyre, arrestimi i shefit të DSK-s Sasho Mjalkov ka qenë në kundërshtim me parimet e procesit të pajtimit. Nga ana tjetër, shumica vlerëson se procesi i pajtimit nuk mund të varet nga një person. Mjalkov dyshohet të jetë njeriu i cili ka bindur 8 deputetët e VMRO të PMN-s të mbështesin nismën për ndryshimet kushtetuese. Në momentin e arrestimit, ai ka qenë në takim me deputetët e lartë përmendur në Hotel Meriot në qendër të Shkupit.